Tani kur edhe 8 ditë na ndajnë nga mbajtja e zgjedhjeve lokale, ndjehet një tensionimi i situatës. Duke marrë parasysh kërcënimet ndaj kandidatit televizies Besa për komunën e Sarajit, Bashkim Bakiut, si dhe sulmit ndaj kryetarit të Shutkës, njëkohësisht kandidatit edhe për këtë cikël zgjedhor Elvis Bajramit. Fushata po numëron edhe disa ditë dhe betejë që secili kandidat të dalë pari në komunën që kandidon është bërë e dukshme. Megjithatë, kjo siç duket nuk ka ndikuar tek qytetarët në friksimin eventual të tyre. Ata thonë se ata nuk duhet të jenë të friksuar, pasi populli është vetëdijsuar nga gjithë lojrat që dinë të bëjnë përfaqësuesit politik, dhe po me aq mençuri do të veprojnë edhe gjatë kësaj periudhe. Situata nuk tensionohet, për shkak se popullata është vetëdijsuar. Tensionohen kriminalët. Ato që janë përlim kriminal dhe duhet të mbrojnë veten nëpërmjet fushatës, ato e tensionohen fushatën. Po ka institucione që të rregullojnë ato punë. Për kandidatin e Sarajit, nuk e njoh që janë kërcënu, mirë për është e di që është një djalë briljant, edhe në basë ati në rinë populli. Disa nga qytetarët e anketuar nga televizioni Shenja pranojnë se ekziston një dozë frike tek qytetarët, pasi i bazuar edhe në incidentet e fundit, edhe ata mund të ndjehin të rrezikuar. Mendoj që do të jetë normal. Ka disa kërcënime prektive tjerve, po i shollat dhe të regulohet. E pa ndjehen. Se nuk është mirë dikush t'i kërcënohet, e dikush t'i në fotel. Po i shollat dhe të regulohet. Ndërsa ka dhe prej qytetarëve që nuk kanë as pak dijeni se çfarë është duke ndodhur në fushën politike. Po me dërgu të vërtetën nuk e kom përcjell, nuk jam fort interesun, nuk më ka bërë farë përshtypje, nuk e di çka ka ndodhur. Po ja, me ku e di, valla, s'ka me kur farë rreziki, ku e di, se di as vetë çka më thonë. Megjithatë, qytetarët shpresojnë se pavarësisht situatës së krijuar dhe kërcënimeve apo sulmeve ndaj kandidatëve, ata janë optimistë se situata nuk do të eskalojë edhe më tepër.